Malësia madhe nderi kombit i ka prjesuar biti saj të rënë në luftën e Moksetit në vitin 1911 me një memorial të ngritur në bajs të njësis administrative Kastrat. Historia u ka rezervuar një vendderi dhe artistët i kanë përjetësuar në këngë, por tashmë bitë trimat Kastratit që derdhën gjakun dhe dhanë jetën për mbrojtjen e Trojeve dhe identitetit të tyre, kanë edhe një memorial në qendër të bajzës në Malësinë e Madhe. Ceremonia e përurimit u kthye një fest ku morën pjesë qindra vet. Pas himnit kombëtar u zbulua pllaka përkujtimore në memorialin e ngritur në nderim të luftës në sokat e Moksetit kundër perandorisë otomane në vitin 1911 dhe serbo-malazeze të vitit 1920. Kryetari i Bashkisë Malësia e Madhe Tonin Marina, i shoqëruar nga përfaqësues të familjeve të Toranëve, zbuluan dy kolonat ku janë ngdhendur emrat e bijve të Kastratit dhe Shkrelit, që shkruan historinë me gjakun e tyre 110 vite më parë. Lufta e sukave të Moksetit është një ngjarje e njohur nga çdo banor i Kastratit dhe i Malësisë së Madhe. Ne për ta majtë gjallë, pavarësisht se kena pas thjesht nëpër shtëpia tona, por për ta majtë gjallë me nimen edhe të diasporës, arritëm të bëjmë një investim, një memorial, ku edhe të identifikohen gjithë ato burra që dhanë jetën për mbrojtjen e tokave dhe familjeve tona. Kjo do të jetë të shëmbrapa edhe si fest, si busull, ku na në vazhdimësi të kërkojmë që njerëzit ton që kanë kontribua qoftë në luftë, qoftë në punë, qoftë në drejtimet nënshme, ne vërtet t'i lartësojmë dhe t'i kujtojmë brendës pas brendësit. Gjokluli, një ndër nismetarët e ndërtimit të memorialit, u shpresë ndër sheku historia Kastratit dhe krejt Malësisë së Madhe, është histori luftrash e qëndrese për mbrojtjen e territorit shqiptar. Kjo bajzë Kastratit që tërhoqi vëmendjen e konsujve, franceskanëve, poetëve, kronikanëve, gazetarëve, shkrimtarëve, historianëve të huaj deri në Amerikë e në Europë. Milan Shuflaj do të shprehej që ashtë kjo racë e pastër dhe e pashme me gjak i lirë. Të nderuar pjesëmarrës, jo vetëm Kastrati, por e gjithë Malësia e Madhe së bashku, e patën mjaft të vështirë ekzistencën e rezistencët nga perëndoritë e nënshme pushtuese për të ruajt identitetin, gjakun e vaznimin. Ceremonia përkonte me festën e Shënrokut. Arqipeshkvi i Shkodër Pult, im zot Angelo Masafra, krijoi emocione me mesazhet e tij, me thirrjen për bashkim e kontribut të secilit për vendin ton, duke sillë në vëmendje binomin për fe dhe që udhëhoqi jo vetëm klerikët, por edhe bitë trimat të kësaj treve. Mendoj se duhet të falenderojmë Zotin e gjithë ata që kanë dhënë gjakun atë rast dhe kanë kontribuar, sepse gjithmonë duke vlerësuar të kaluarën, ne mund vlerësojmë sot. Ata që kanë pasur këtë vullnetë që të qirohen nga pushteti otoman për të gëzuar pavarësinë që është organizuar për shtatë ngritjen e flamurit në Vlorë. Ne sot do të themi faleminderit këtyre etërve që kanë luftuar për pavarësinë. Edhe për këtë sot jemi të lirë. Falenderoj gjithë ata ju që keni punuar, keni kontribuar, për keni zhuar këtë monument që të më përqenë shumë, është shumë i thjeshtë, por i bukur, do më thënë se në këtë sheshe të mrekullueshme. Kure, dytë më para kam qenë si dëvëritore, ishte krejt të rrethuar, por duke shikuar sot të kënaqem për punë që u bë, që është një nderë për krejt bajzë Kastrat.
një gjë dëshoj të them. Këta kanë punuar, kanë dhënë gjatë për rrugtuar për fen e atëdhem. Pasiste nga feja e secili vullnet, duhet të punojmë për Zotin, për fen tonë e për atëdhem tonë, duke punuar që secili në vendin e vet të jetë një gur i gjallë. Shpresoj nga rasti që të gjithë të jemi gurë të gjallë, të jemi më solidar, të jemi më human ndaj të tjerëve. Vetë duke qenë më human, në emër të Zotit, të cilë mund të këtë fejtë vetë, mund të ecë për para vendë yjë. Të pranishmit, i përshëndetit dhe përfaqësuesi i Federatës Panshqiptare Vatra, Valentin Lumaj. Vinë nga shteti i Michiganit në Amerikë, visi i përfaqësues si trashëgimtar i parëve të mi, Zef Nishit e Nish Pulës, të cilët së bashkën me gjithë këto heroj të kastratit dhe të shkelit, dhanë jetën për trojet tona dhe për lirin që gëzojmë një sot. Po ashtu vi para jush, si përfaqësues i organizatës në më të vjetër të shqiptarëve në mërgim, të Federatës Panshqiptare Vatra. Për çfarë lidh Vatrën me këtë aktivitet, mund të pyet dikush. Përpjekjet e Vatrës, përpjekjet e korifeve që themeluan Vatrën, datojnë dhe përkojnë në të njëjtën kohë me malësorët e malësisë madhe që filluan kryengritjen e malësisë, e po ashtu me luftën e sugave të mosqetit. Federata Vatra ekzistoi para shtetit shqiptar. Kur nuk ishte shtet, ishte Vatër. Vatra vuri themelet e shtetit shqiptar. Ky memorial me këto dy kolona me emër heroish të kastratit dhe shkrelit, të luftrave të ndryshme, është simbolika më e mirë për malësinë e madhe, për t'i treguar kombit se malësorët i konsideruan si armiq dhe si pushtuas, si turkun, ashtu edhe shkeun, dhe të dyve u drejtuan pushken. Malësia e madhe është një identitet i spikatur, historie dhe qëndrese për çështjen kombëtare. Në këtë trev, nderi komit, çdo mal është një kalalë, çdo gur një llogore. Zhvend zë lufta e mosqetit. Lufta e mosqetit është një luftrat më të përgjakshme të historisë tonë në kohën e pushtimit turk. Ne kemi plot ngjarje historike të traditës që kanë ndodhur malësi të madhe, por sin malësi të madhe nuk sin kastrat, nuk besoj se ka patur ndonjë luftë më të përgjakshme se kjo. Fakti është sepse këtu janë 62 vjet të listum, më vra 62 vjet, e kjo ka nejnë heshtje prej 110 vjeç, mbas 110 vjeç, falë Zotit, falë djemëve të kastratit, burrave të nërshëm, burrave me dijet të malë, si që ka është vetë malësia male. Dhe rëndësia besoj lidhët me faktin kur daton se është pikrisht në prologun e ngritjes flamurit të pavarësis. Fiks, kjo ka rëndësini është zakonshme, sepse kjo ngjarje, kjo ka qenë në prak të ngritjes flamurit të 1911, si që dhjetë në dëshëq. Dhe aty ku nëse këna kursi, kur gjakën për lirin e interesat e dhëtë malësia male. Nuk ka malësia male se ka një numër të malë banosh, e ka malet e matë mlaja e fusat e djerë. Por ka historinë e male. Ka historinë e jashtë zakonshme një thesari që muar historisë komtare. Kjo është ardhë ma malë e gjakë që ne në banë kërnarë dhe naturisht këna dhe titullin në rikombit. Nësaj gjakët të në, nësaj të meritave, këtë në, nësaj të kontributit jashtë zakonshme që ka lanë burrat e malësit. Mendoni që gjëngjarë historike kulmore për historinë e popullit tonë, për historinë e qëndresës dhe rezistensës malësisë madhe në rikombit, do të kthehet në një ngjarje të përvitshme, një festë të zonës e më shumë? Mendoj që po, sepse malësorët gjithmonë kanë organizu festa shumë të bukra dhe janë blidhur gjithmonë bashkë, për me përkujtua luftrat dhe ngjarjet më të bukra të malësisë. Festa vazhdoi gjatë në atmosferën e bukur të gëzueshme që krijuan artistët me interpretimet e tyre. Oh, dear me, dear to me,
Lufta e Moksetit është një ngjarje që vitet nuk e zbehin. Përkundrazi ajo ofron me qëndresën dhe heroizmin e malësorëve Trima, një vepër heroike që i parapriu shpalljes së pavarësisë kombëtare. Whoa!